Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Përshëndetje nga studiot tona përsëri në emisionin Degët e Besimit, ku në ftuarin e radhës do të kemi një bisedë për një temë të caktuar, pra nga Degët e Besimit, bazuar pra në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që besimi është 70 e sa degë. Në këtë temë të sotme ne do të mundohemi të trajtojmë së bashku me hoxhën ton Mustafa Tërniqin temën e kefareteve të shpagimeve, pra të shpagimeve të betimeve apo detyrimeve të ndryshme me të cilat do të na shpjegoj pra hoxha jon Mustafa Tërniqi, të cilit i urojmë mirëseardhjen. Selam aleikum hoxh. Aleikum selam wa rahmatullah, mirësojetë. Atëherë, tema është kefaretet, shpagimi, në Shqip shpagim apo zhdëmtim? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Së pari, falenderojmë Allahun Gjelle Gjelalu, i cili na mësoj këtë fe, na dha këtë dhurat kaq madhe, ku mes dhuratave është dhe dia e dobishme, kur ne dim se çfarë duhet bëjmë në jetën tonë të përditshme, deri dhe në shpagimet e kefareteve, me që jemi në temën tonë. Salavat e dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Për sa i përket kefaretit, po bëhet fjalë për shpagim. Shpagim i pasë, shpagim i drejtpërdrejtë i një gabimi, për shembull, që ka bërë muslimani besimtari. Pra, kuptimi gjuhësor i fjalës kefaret në Shqip, po themi. Ta, në Shqip, do më thonë, është shpagim. Bëhet fjalë për shpagimin e disa prej gabimeve që muslimani bën, qofshin ato gabime që nuk lidhen me adhurime, apo qofshin gabime që lidhen me adhurime. Kemi për shemb ato që nuk lidhen me adhurime, kemi betime, kemi zotime, kemi betime për shemb që në jetën martesore për gjëra të ndryshme. Nëse futim në detaj mund të shpjegojmë s'është problem. Kemi për shembull dhe shpagime që bëhen për gabimet që lidhen me adhurimet. Njëriu gabon gjatë haxhit, njëriu gabon gjatë agjërimit, a kupton? Kemi dhe shpagime të tjera për shembull që lidhen nuk lidhen as me adhurimet, por nuk lidhen as me betime. Zakonisht shpagimet bëhen për betime të ndryshme dhe zotime të ndryshme. Por kemi dhe shpagimet të cilat nuk kanë lidhje fare as me adhurimet dhe nuk kanë lidhje as me betimet dhe zotimet, kanë për shembull gabime në jetën e përditshme. Kur njëri vret gabimisht një person, ka dhe ky shpagimin e vet. Çfarë lidhje ka kefareti me degët e besimit, në cilën me këtë grup emisionesh pra që jemi duke përgatitur ne, çfarë lidhje ka kefareti? Atëherë, për sa i përket kefaretit, ajo lidhet me degët e besimit sepse puna është prej besimit. Është vërtet që kefareti si kefaret futet shpagimi pra për gabimet e ndryshme, futet drejt për drejt në temën e fikut, jurisprudencës islame. Mirë, po duke qenë se punët janë pjesë të besimit, atëherë ato janë të rënditura me çfarë? Janë të rënditura në degët e besimit. Për shembull, ju e cekët shumë bukur hadithin në fillim të pejgamberit alayhi salatu wasalam, el imanu bid'un wa sab'un shu'ba. I besimi është 70 e sa degë. Thot afdaluha, më e mira në një transmetim alaha më e larta, qawlu la ilaha illa Allah, thënia la ilaha illa Allah, thënia e tauhidit, thënia e besimit. Kjo dihet se lidhet drejt për drejt me besimin. Bile kjo është, madje kjo është fjala me të cilën muslimani bëhet, njeriu bëhet musliman, pranon Islamin. Pastaj çfarë thot? Wa adnaha, më e ulta, imatatu al-adha ani at-tariq, heqja pengesës nga rruga. Më falë, po drejt për drejt, po të shikosh, heqja pengesë nga rruga nuk lidhet me ndonjë çështje të besimit, me temën e akides, me temën me detajet e besimit të muslimanit, por lidhet me çfarë? Me veprën si vepër, me punën si punë, me këtë lloj gjëje e cila me cilën njeriu shfaq besimin e tij. Mund çdo njeri mund pretendojë se është besimtar, po si ta vërtetojmë? Ai duhet të shfaq me punë. Dhe prej punëve të besimit, prej degëve të besimit, është dhe shpagimi i atyre gabimeve, sidomos ato gabime që lidhen në jetën e përditshme me betimet dhe zotimet e ndryshme që bën muslimani. Atë po për të kuptuar diçka më tepër, për të hyrë më tepër rreth kësaj teme me të cilën ne po diskutojmë tashti. Kur gabojmë, pse duhet të shpagojmë? A mjafton, a nuk mjafton vetëm që ne pendohemi? Dhe ne duke pasur pendimin, pra siç është një gjë e ditur tashmë që
besimtari kur gabon ose kur bën një gjinat do të patjetër pendohet. Po faktikisht besimtari duhet të shpaguaj, duhet të çojë në vend, të saktësoj gabimin e tij me cilin ka qenë, me cilën, më thënë me një vepër me cilën ky ka qenë i varur. Sidomos te betimet për shembull. Dhe nuk vlen pendimi nëse nuk e çon shpagimin. Pse? Sepse kjo lloj forme ka ardhur e drejt për drejt urdhër, i drejt për drejt nga Allahu xhele xhelal në Kur'an. Ose nëpërmjet hadithit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që shiko, kjo vepër nuk duhet të mjaftohesh me një pendim o Zot më fal, por duhet patjetër që të shpaguash këtë lloj gabimi. Pra jo gjithmonë njerëzit strehohen dhe justifikohen dhe arsyetohen dhe gjejnë zgjidhje pikërisht tek pendimi. Por patjetër që duhet të shpaguajnë nëse për atë lloj meseleje, për atë lloj çështje ka ardhur një argument i drejtë për drejtë nga Allahu xhele xhelalu, ajet kuranore apo në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemë edhe një rast tjetër, pra ne shpesh të gjithë xhallarna kur vjen puna për të shlyer gjunafet, le të themi ose ato gabimet që bëjnë, domthonë na kanë treguar që namazi, për shkakun namazi, nga namazi në namaz gjunat e vogla i lan, pra falja e namazit. Si mund ta shpjegojmë prap këtë situatë, si mund ta lidhim këtë situatë? Domethën, ku duke qenë se disa adhurime, mendoj pyetja juaj. Po, kjo është se disa adhurime janë shlyerje mëkatesh, pse mos janë shlyerje mëkatesh edhe për ose nga xhumaja, nga xhumaja në xhumaja. Ka ardhur faktikisht hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "As-salawatu fima bainahunna." Namazet me një, mes njëra tjetrës. El-Gjumua il-El-Gjumua. Po. Namazi Gjumas në dejnë në Gjuman tjetër. Thot, Ramadanu ila Ramadan, Ramazani dejnë në Ramazanin tjetër, mu kefirat unë lidhë dhënub, janë shlyrje më katësh, nuk bjaftohet vetë më kaqë, për thot, i dha i gjituni betil keba irë nëse ti largosh nga gjunatëm dha. Atëhere për bëtë fjalë, që shpagimi, ose shlyerja të themi, e këtyre mëkateve në formë automatike, në mënyrë, më falë, sepse ti je duke vepru disa adhurime, bëhet fjalë për gjunahet e vogla. Kurse, për gjunahet që janë më të mëdha, janë, dhe më thënë, më të dukshme, janë më të frikshme, janë më të dëmshme për njëriun, atëhere kanë ardhur argumentet posashme që njëriu duhet shpaguajmë, dhe më thënë, që të saktësoj vetë vetën e ti. Madje po të shikosh me vëmendje, urtësia e kësajt, dietarët kanë përmendur që shpagimi bëhet që njeriu të largohet nga dënimi i Zotit, qoftë në këtë botë apo qoftë në botën tjetër. Kjo lidhet vetëm për mëkatet e mëdha, kurse mëkatet e vogla jemi dakord me vetë argumentin që përmendëm, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se shlyerja e mëkateve është rrjedhoi e adhurimeve të mëdha, por janë mëkatet vogla ato. Pastaj vjen një kusht, nëse ti i ruash mëkatet më të mëdha. Pra mëkatet e mëdha nuk hyn te kjo kategori, por patjetër njeriu duhet pendohet për mëkatet e mëdha. Tështi, mëkatet e mëdha janë dy llojesh. Mëkate që nuk ka ardhur në një shpagim i drejtë për drejtë në ajetet kuranore, as në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por çfarë? Zoti thot pendohuni. Wa tubu ila Allahi taubatan nasuha. Dhe pendohuni o ju njerëz me një pendim të kulluar, me një pendim të sinqertë. Pra kur Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'anin Karim wa tubu ila Allahi taubatan nasuha, dhe pendohuni tek Allahu me një tobe, me një pendim të kulluar, me një pendim të sinqertë, e ka që qëllimi është për ato mëkate dhe gabime të mëdha, të cilat kanë nevojë për pendim, në të njëjtën kohë nuk kanë ardhur argumente të ndryshme, qofshin ajete apo versete kuranore apo qofshin hadithe profetike, të cilat na tregojnë se këto mëkate duhet shpaguash diçka për to. Atëherë mëkatet, po thjesht them, janë dy llojesh. Mëkatet të mëdha janë dy llojesh. Mëkatet që kanë shpagime nëpërmjet argumenteve specifike dhe mëkatet të mëdha të cilat kanë nevojë të drejtpërdrejtë për pendimin. Kurse shlyerja e mëkateve ka të bëjë vetëm për mëkatet e vogla. Madje shlyerja e mëkateve, me që jemi thjesht për përfitim, përfitojmë domethënë, nuk vjen gjithmonë me kryen e adhurimeve, por vjen edhe mes provat që çon Zoti në jetën e përditshme. Madje është një hadith që transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij nga Ebubekri rall transmeton, po transmeton hadithe, domethënë të rëndësishme dhe tepër të bukura. Thot kur zbriti ajeti kuranor: "Wa man ya'mal su'an yujza bihi", e kush vepron një punë të keqe, ai do të dënohet për të, do të ndëshkohet për të, te sahabët u mirakosën. Po mirë, si ka mundësi që të vi ky lloj ajeti ndërkohë që askush i prej nesh nuk
shpëton dot nga gabime. Të gjithë njerëzit do gabojnë. Pa që të thotë mi fjalë, edhe ne që po rrim afër te i dërguari i Allahut, edhe ne që kemi marr pjesën në luftë, edhe ne që jemi të gatshëm të çojmë në vend urdhët e tua, ne nuk shpëtojmë nga mëkatet e ndryshme. Pra edhe ne do të futim në zjarrin e xhenemit, do të ndëshkohemi. Atëre i thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ebubekrit: "Awalasta tamradu? Awalasta tansabu?" A nuk sëmurësh, i ka përmendur një disa kategori sprovash të ndryshme në jetën e përditshme, a nuk sëmurësh, a nuk ke sikletë, a nuk ke probleme, a nuk ke domethënë brengose të tilla? Po i thot Ebubekri: "Atëherë kjo është pagimi, kjo është shlyerja atyre mëkateve." Pra, edhe shlyerja e mëkateve nuk vjen vetëm nëpërmjet adhurimeve, por edhe nëpërmjet disa sprovave, sikletave, probleme të ndryshme që kalon besimtari muslimani në jetën e përditshme. Pra, gjithë kjo shlyerje bëhet për mëkatet e vogla, kurse mëkatet e mëdha janë dy llojesh, ose do të kërkosh pendim te Allahu subhanahu wa taala në mënyrë që të përfitosh mëshirën e tij, ose do t'i shpagush ato gabime për të cilat kanë ardhur argumenti drejt vërtetë, siç është për shembull betimi. Betohesh për diçka dhe nuk e mbajtë premtimin, u zotove për diçka, nuk e mbajtë zotimin e kështu me radhë, atëherë patjetër njeriu duhet të shpaguajë. Do deshim të qëndronim një moment tjetër që me të vërtetë më duket interesant. Është një hadith i profetit sallallahu alajhi wasallam që thotë haxhi i pranuar është i zbrefshëm me xhenetin. A mund të merret haxhi në rast, le të themi në formë shpagimi për ndonjë rast caktuar apo për ndonjë gjunat të caktuar apo për një gabim të caktuar? Po patjetër, nëse vërtet ne do të ecim hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është faktikisht problemi i haxhit, nuk ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. Po. Mjafton që ti dalësh nga struktura e haxhit. Me të gjitha punët, veprat, me të gjitha urdhat i ke zbatuar të gjitha, në të njëjtën kohë je ruetur nga mëkatet, nuk i ke bërë zullum njerëzve të tjerë, atëherë dije së pari, ti ke rilindur. Ke rilindur, të thotë, siç vjen hadithi tjetër, sikur dita që ke lindur nga nëna jote. Kjo është për sa i përket shlyerjeve të gjithë mëkateve, me fjalë në këtë botë. Mirpo, në botën tjetër, në botën tjetër, shpërblimi i këtij haxhit pranuar me një strukturë të saktë dhe të pranuar me fjel, në që e ke vepru dhe ke realizu në jetën e kësaj bote, shpërblimi është vetëm gjeneti. Mirë po lindë pyetja, por mirë po gabimet e ndryshme, atyre i bjen që ti falë haxhi, jo, ka shpagime. Për shambull, në ditën e 10 të muajt Dhulhijxhe, në Mina, haxhin çfarë bëjnë? Gjuhen gurët. Mas gjuhet e së gurëve, ato bëjnë kurbanit. Mas kurbanit janë të lirë të qethen. Më e mira është të ruajnë flokët e tyre. Ka për tyre që qethen, edhe kjo e ka leju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ktu quhet në haxh quhet çlirimi i parë. Me çlirimin e parë janë leju tani haxhiut të gjitha veprat të ndaluara, të gjitha punët të ndaluara që i kishte të ndaluara sa ishte me ihramin e bardh. Përveç marrëdhënieve seksuale. Marrëdhëniet seksuale, domethënë, janë akoma të ndaluara për momentin derisa ky ta heqë pastaj dhe i haramin e ti fare. E zem se haxhi u gaboj, bëri marrëdhënie seksuale në një kohë të ndaluar. Atëherë, këti i falet ky lloj gabimi sepse ka bërë haxhin dhe ritet e haxhit të tjera i ka kaluar me sukses? Jo, ky duhet të shpagoj. Por çfarë? Ky nuk e ka mbaruar haxhin ama. Akoma s'e ka mbaruar haxhin. Atëherë, e mbaron haxhin në strukturën e vet i sakt. Pra gjatë haxhit nuk ka bërë gabime. Dhe Allahu xhelel xhelalu për hirt të kësaj pune të saktë, të përpik, të mirë, me plot durim, përkushtim, me vendosmëri, devotshmëri, sinqeritet, të gjitha çfarë mund tregoj haxhiu atje, Zoti i jep shpërblimin, domethënë ti i jep xhenetin. Atëherë kefareti kush ishte në këtë rast, nëse gabon? Po, haxhiu për shembull, nëse bën marrëdhënie seksuale para çlirimit të parë, atëherë ky duhet të bëj kurban një deve. Nuk ka mundësi një deve, jo të gjithë kanë deveja është shtrenjtë, një lop. Nuk ka mundësi një lop, atëherë mi fjalë bën kurban, disa dele, 7 dele ka ardhur në disa mendime. Faktikisht, a nëse nuk ka mundësi ta bëj edhe këtë, atëherë prap nuk do të thotë që ky u çliro, por duhet ta agjiroj 3 ditë sa është në haxh dhe 7 ditë të tjera kur të kthehet nga haxhi që plotësohen pikërisht 10 ditë agjërim. Agjiron haxhiu, atëherë e shpagon gabimin e tij me këtë lloj forme. E shpagon gabimin që ka bërë brenda një adhurimi me një adhurim tjetër. Së fundi. Ju përmendet nga hadithin e Bubekri që profetit saja selami tha, përmendet edhe së mundjen. Edhe së mundja, me sa dim kemi hadith, pra ato që janë të sëmur me temperatura, me gjëra, dhe më thonë që nëse bënd sabër, bënd durim në së mundin e veta,
besimtari del prap përsëri le të themi i shlyer nga mëkatet. Jo krejtësisht ndoshta mund mos ta citoj të saktë. A bën pjesë të kjo në një farë mënyrë me mund të merret me kefaretin së bashku ose si mund të lidhet? Jo, shikoje, faktikisht kefareti si kefaret është një rregull fikhu, një rregull i jurisprudencës islame që lidhet me disa gabime specifike, me disa gabime të caktuara në një kohë të caktuar, në një vend të caktuar, në një formë të caktuar apo në një trajt të caktuar. Kurse ajo që përmendet ju lidhet me shlyerjen e mëkateve. Kurse kefareti lidhet drejt për drejt me shlyerjen e gabimeve. Shlyerja e mëkateve është tjetër, shlyerja gabime në adhurim është tjetër. Mirë, po mund të pyesësh, po më fal, gabimi pse duhet ndryshoj nga këtu me këtë tjetrin? E përmendëm faktikisht që bëhet fjalë për shlyerje të mëkateve të vogla, a nëse bëhet fjalë për gabime të dukshme, gabime të shfaqura, gabime që kanë ardhur argumente të drejtpërdrejta në Kur'an dhe në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë patjetër njeriu duhet të shpaguaj, a nëse nuk ka një argument se si është forma e shpagimit, duhet të bëj tobe, pra pendim, të thet me pendim të Allahu subhanahu wa taala. Po gjithsesi kefareti prap besimtari duhet ta shoqërojë me pendim të thellë për atë gabim që ka bërë. Po faktik nuk është kusht. Por duke qenë se ky është duke shpaguar në këtë lloj forme, kjo është pendim. Kjo lloj forme tregon që ky është pendu. Pastaj nuk është kusht që ky të shprehë pastaj, o Zot, un jam pendu për këtë. Mjafton vepra e tij, sepse njeriu kthehet në saktësi, kthehet në një vepër të mirë, jo vetëm me gojë, por kthehet edhe me vepër. Për shembull, ti mund ta pyesësh një person, au binde, ai më një herë bën një punë të mirë që ti të kënaqesh me të. Që ti të kuptosh se ky njeri vërtet është kthyer. Atëherë nuk është kush me thon po, u binda, po, u pendova, po, i kam kaluar, domethën, nuk kthehem më tek, domethën duke shprehë me gjunën e tij, por mundet njeriu dhe nëpërmjet veprës. Dhe pikërisht kefareti është një lloj pendimi dhe shpagimi në të njëjtën kohë, ose më themi, është shpagim ku pendimin e ka brenda dhe njeriu, muslimani besimtari nuk është e nevojshme ta shprehë me gojë. Nëse e shpreh, ajo është akoma më mirë, ndoshta merresh shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, vetëm Zoti është ai i cili shpërblen ashtu si don ai. Atëherë të nderuar teleshikuese, po diskutoj me hoxhën tonë rreth çështjes së kefareteve dhe falenderojmë hoxhën që na bëri specifikimin, dallimin e gabimit edhe nga gjunahet, shtyrën e gjunaheve dhe shtyrën e gabimeve. Ky është një emision i radhës mbi degët e besimit për çështjen e kefareteve dhe në studio jemi me hoxhën tonë Mustafa Tërnihin, me të cilin pas pak do të rilidhemi përsëri për të vazhduar bisedën tonë mbi kefaretet. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Jemi përsëri të rilidhur në studion këtu me hoxhën tonë Mustafa Tërnihin për të vazhduar bisedën tonë rreth kefareteve, shpagimeve, për gabimet e bëra, dhe po flasim me hoxhën ton, dhe një pyetje normale është, a mund të na shpjegoni diçka më konkrete pra, për betimet dhe zotimet? Për betimet dhe zotimet, apo për shpagimet e betimeve dhe zotimeve? Se jemi të tema e kefareteve. E kefareteve. Nëse bëhet fjalë për betimet, së pari duhet kuptojmë që nëse betohet njeriu, duhet betohet për emër të Allahut. Duhet betohet në Zot. Dhe nuk quhet betim për të shlyer nëse ai betohet në diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Ktu duhet kemi parasysh diçka. Hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë men halafa bi ghairi la faqad ashrak. Ai i cili betohet në tjetër kënd përveç Allahut subhanahu wa taala, ky njeri ka bërë shirk. Bëhet fjalë për shirkun e vogël. A nëse bëhet fjalë kur ky don ta madhërojë krijesën mbi krijuesin, atëherë kjo do të ngjënë pastaj që mund nxjerrni fare dhe nga Islami. Por kryesisht thjesht betim në emër të një krijese dhe jo në emër të Allahut xhelel xhelalu, kjo përbën një gabim dhe hyn nuk është gabim i thjesht, por është shirk, domethënë është shirk i vogël. Mirpo, kur betohet njeriu në emër të Allahut xhelel xhelalu, do të thotë që ka bërë një betim që është i rëndësishëm. Kjo nuk është diçka pasaj që shlyhet nëpërmjet adhurimeve. Namazet mes tyre, xhumaja nga xhumaja, Ramazani nga Ramazani, siç e përmendëm hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por ky njeri, nëse betohet që duke thënë jam betu në emër të Allahut xhelel xhelalu, që do ta bëj këtë vepër. Dhe
nuk e mban atë, nuk e mban domethën betimin. E thyen betimin e tij, çfarë do bëhet me këtë lloj njeriu? Ky patjetër duhet të shpaguaj këtë lloj gabimi, sepse nuk është gabim kaq i thjeshtë sa mund të falet domethën nëpërmjet adhurimeve, namazeve, agjërimeve, xhumave e kështu me radhë. Por ky duhet ta shpaguaj pse ti kur lidhesh me një krijesë dhe nuk e mban fjalën, nuk e mban premtimin, i ke dhënë besën atij, i ke dhënë fjalën atij, është diçka e rëndë. Po me krijuesin, po me plot fuqishmin, po me Allahun xhelel xhelal i cili të krijoi dhe të furnizoi, i cili po të jep aq shumë mirësi dhe nimete, aq shumë begati dhe dhunti, atëherë nuk është kaq e thjeshtë sa ne të shkelim betimin apo të thyejmë betimin në emër të Allahut subhanahu wa taala. Andaj dhe ka ardhur ajet i posaçëm në Kur'anin Kerim, në Kur'anin Famëlart, ku Allahu subhanahu wa taala na tregon se ky njeri i cili e thyen betimin duhet patjetër të ushqej 10 të vobek, 10 njerëz nevojtar, 10 njerëz të varfër, njerëz të cilët nuk kanë domethën sikur njerëzit e tjerë i bën dobi ushqimi. Ose thot kisuatuhum, me i vesh ata. I blen një këmish, i blen një palë pantallona, diçka ashtu siç vishin tjetër, mund diçka thjesht mund vishit edhe ky. Nëse nuk e bën këtë, fa tahriru raqabatin, atëherë le ta liroj një rob. Bëhet fjalë në rendet e mëparshme, në sistemet e parshme të jetesës, kur ka pas robër dhe sklever, domethënë, atëherë ky e liron të një rob për hir të Allahut subhanahu wa taala. Fa man lam yajid, e kush nuk mundet nga këto treja, një nga këto treja ti bëj, atëherë duhet ta agjëroj 3 ditë. 3 ditë agjërim, domethënë, si shlyerje dhe shpagim i këtij lloj gabimi që ka bër ky njeri. A mund të ndërpres pak këtu me që dolëm konkretisht, pra kjo është diçka konkrete tashmë, domethënë që ju thoni do të bër kjo. Bëm një betim dhe nuk e majtëm dot betimin. U thye betimi. Unë me mendimin tim për momentin, me kaq sa di për shembull, unë direkt them e kam më të kollajshë pa agjëroj 3 ditë. Ja. Këtu është, kjo është e drejtë si pyetje, sepse shumë i shikojmë muslimanët sot, të cilët kur e thyen betimin e tyre, më njëherë shkojnë dhe e zgjidhin këtë çështje duke shpaguar këtë lloj gabimi nëpërmjet 3 ditëve agjërim. Jo, në ajetin kuranor fillimisht ka ardhur i ta'amu asharati mesakin, ka ardhur ushqimi i 10 vobekëve, i 10 njerëzve nevojtar. Ose thot, veshja e tyre ti veshësh, ose thot tahriru raqaba, që do thot lirimin e një robi. Këto të shi thot ose, këto janë, dhe më thënë, një loj zjedhje kërë nga të treja ti mund zjedhë qatë dush. Nëse ti nuk e mund si ti veprosh një nga këto treja, atëhere do agjërosh. Agjërimi është në fund fare, në pa mundësi këtë tyre të njërës për këtyre trejave që u përmendën në ajetin kuranor. Pra, tre kategorit e para, Allahu Xhelel Xhelalu ti ka lënë ty në dëshirë të zjedhësh njërën prej tyre. Nëse nuk e mundësi asë njërën prej tyre, atëhere pastaj do të shkosh në agjërimin e tre ditëve. Kjo është, domethënë, forma e ardhur në ajetin kuranor dhe është gabim faktikisht, ai që bën shumica muslimanëve betohen e thyen betimin 3 ditë agjërim, betohen e thyen betimin 3. Ja, nuk shkon kjo lloj pune kështu. Mirë, nëse veprojmë kështu, çfarë bën? Çfarë mund ndodhë, le të themi? Nuk quhet. A do të përderisa kjo lloj rraditje. Domethënë, 3 ditë agjërim. Vjen si form shpagimi, me njëherë, kur ti nuk e mundësi një nga këto treja, atëre kjo është detyrushme. Edhe ti, kur nuk e bën këtë lojtë detyre, do të thotë me fjallë që nuk e ditu të shpagush, dhe nuk të vlenë. Nuk është quat, e pavleshme. Nuk quat, pa. Pra nuk quat. E përmendëm betimin, po kemi dhe zotimin. Ne i dalim, qëfar ndodhë të mëndë betimin nga zotimin? Se edhe kur zotosh, unë do të bëjkë të punë, hatri zotit, për shumë, ose... Faktikisht, zotimi është diçka e prafërt faktikisht, por edhe në gjuhën shqipe betimi dhe zotimi ka një lloj dallimi. Betimi është kur ti betohesh se do veprosh një punë, do veprosh një punë në emër të Zotit. Edhe ke ndarë menjen që ti do ta veprosh këtë punë dhe je betu për të. Mirë, po e shkele betimin. E thyve betimin, do shpagu siç përmend. Kurse zotimi çfarë është? Kur ti zotohesh duke u betuar që do të veprosh një punë. Dhe për shembull, të japim një më konkretisht. Konkretisht, nëse unë do kaloj me sukses këtë punë, provimin e maturës apo provimin e maturës, zotohem
që unë për Allahun, në emër të Zotit, do agjëroj 3 ditë. Vërtet, këj kaloj me sukses. Dhe, ose harroj, dhe kujtu më vonë, ose neglizhoj, ose nuk e pa vetë vetën e ti të përshtatshme, ose fillo pendohet që desha unë që u zotove kështu më rallë, shika, duhet shpagosh. Edhe zotimi tani, shpagimi zotimit është e njëjta me shpagimin e betimit. Pse? Sepse që të dyja ato lidhen me i fel me emrin e Zotit. Kur ti zotohesh me emrin Allahu xhelel xhelalu, që nëse Zoti do ta japi për shembull këtë lloj mirësie, atëherë unë për hir të Zotit do agjëroj, ose për hir të Zotit do jap sadaka, ose për hir të Zotit do ndërtoj një xhami, për hir të Zotit do blej disa Kur'an, domethënë do të shpërndaj aty ne që nuk kanë e lloj zotimesh të tjera. Njeriu e shkel zotimin e tij, e shkel ndoshta edhe nëpërmjet harresës, harron kur të kujtohet dy gjëra ka. Ose do maj zotimin, do ta çojnë në vend domethënë zotimin, ose ky njeri nëse nuk e vepron atë, duhet të shpagojë domethënë zotimin e tij me të njëjtën mënyrë që ka ardhur dhe betimi. Dhe këtu vlen të theksojmë atë që theksuam edhe pak më parë të betimi, nuk do të shkojë tek 3 ditët e agjërimit nëse nuk zbaton njërin prej atyre treve që ka përmendur Allahu xhalle xhelalu fillimisht në jetën kuranore. Shpagimet janë për betimet dhe zotimet me të cilat ne paka shumë dham një informacion shteruos deri tashti. A ka dhe raste të tjera ku mund të ketë kefaret pra? Po kefaret... Përmendëm diçka në fillim, po më mirë është të rikujtojmë, ndoshta të azjerojmë pak. Kefaretet e përmendëm faktiki që lidhen me betimet. Betimet e shpegum, kemi dhe zotimet që hynë të kenjita familje afërsisht. Nëse i përket betimeve, kemi dhe një formë tjetër që është në jetën bashkëtorë. Në jetën bashkëtorë, në gjuhën e fikut, me fjalën arabisht quhet el ila. Ila është kur njeriu betohet që nuk do të bëj marrëdhënie seksuale me bashkëshortën e tij në rast të përhershëm, për shembull, asnjëherë nuk e prek më këtë grua ose më shumë se 4 muaj. Atëherë ky njeri, më thon, nëse pendohet nga kjo, nëse shikon te vetë vet, duke thënë shikon, nuk ja vlen. Ky është nuk ka kuptim që dy bashkëshortrin, domethënë, të ndarë. Në një moment gjatë gjencie të ndarë në këtë lloj forme. Kur ato janë nevoja biologjike për njëri tjetrin dhe Zoti e ka bërë martesën pikërisht për plotësimin e nevoja biologjike. Atëherë ti e betuar, edhe thua që jemi martuar, edhe nuk don të flesh domethënë me gruan tënde. Atëherë çfarë? Ky duhet ta shpagoj. Duhet ta shpagoj domethënë gabimin e tij. Mirë, po si është shpagimi ose më vjen kur vjen forma e shpagimit? Ky njeri e ka të ndaluar tashmë, masi ka bërë këtë lloj betimi ta quash apo këtë lloj zotimi, që të flej me gruan e tij përpara se të shkojë në para se të shpaguaj. Shpagimi i kësaj është e njëjta me shpagimin e betimit dhe zotimit, pse se lidhet gjithmonë në këtë lloj forme. Mirë, po kemi edhe kefaretë që lidhen me adhurimet. Ose më mirë të themi kefaret kemi edhe para se të shkojmë te adhurimet, kemi edhe çështën e krahasimit të gruas me njërin prej familjarëve më të ngushtë, më të afërt, siç është nëna, motra kështu më radh, duke krahasuar gruan, domethënë me të. Kjo ka qenë forma e jahiletit faktikisht dhe me ardhin e Islamit, Allahu subhanahu wa taala këtë e quajti munkar. Është diçka domethënë e papranueshme. Domethënë është një thënie, një fjalë jo e vërtetë. E rreme, është e pavërtetë. Atëherë edhe ky domethënë ky njeri e ka parasysh ti nëse e bën këtë lloj gabimi, edhe ky duhet të shpaguaj, dhe më thënë hynë të qështë e kefaretit. Mirë, po kemi dhe kefaretet pasaj që lidhen drejt për drejt me adhurimet. Për shambull, ne përmendëm njërën për këtyre kefaretetve, shpagimeve të gabimeve që lidhen me adhurimet në kohën e haqit. Kur njëriu, me qëllirimin e parë, ka të ndaluara, para se qëllirot plotësish nga qëllirimin parë, ka të ndaluara mardhënet seksuale. Kuj njëri shkon dhe edhe ashtu. Ose kemi rast tjetër për shembull tek adhurimet kur njeriu bën marrëdhënie seksuale me bashkëshortën e tij në ditën e Ramazanit. Në ditën e Ramazanit bën marrëdhënie, atëherë ky njeriu duhet të shpaguaj dënimin e tij. Si është shpagimi i këtij dënimi? Zakonisht është burri ai i cili e fton bashkëshortën e vet. Prandaj dhe shpagimi ka ardhur domethën për burrin. Në rastet pasaj kur vet femra e fton edhe ajo bëhet shkaku kryesor, kjo është punë tjetër pasaj. Pra zakonisht është mashkulli i cili e fton femrën. Dhe kur njeriu domethën arriti
deri aty sa mos ta ruaj shenjtërin asaj dite të Ramazanit, por shkon edhe bën marrëdhënie seksuale, domethënë me bashortën e vet duke prishur atë ditë agjërimi, nuk është njësoj sikur ka prishur agjërimin duke ngrën bukë apo duke pir ujë. Në Kur'anin famëlart ka ardhur metoda dhe pa forma e shpagimit. Ky duhet të liroj një rob. Bëhet fjalë gjithmonë në sistemin e kur ka pas domethënë robër dhe sklever. Nëse ky nuk ka mundësi të liroj rob, nuk ka rob. Atëherë çfarë do bëj? Do kaloj tek etapa e dytë, duhet të agjëroj 2 muaj rresht. Pra shikoni, vjen radhitja, nuk është sipas fel dëshirës tonë kjo gjë. Do shkoj të nëse nuk ka mundësi të liroj robin, ai do të shkoj patjetër të agjëroj 2 muaj rresht, ditë për ditë. Ktu tash është diçka për tu. Kemi një vërtet një veçantë në Shqipëri dhe në gjithë rrojet shqiptare sot nuk ka stevë, kështu që normalisht do kalon te kjo më njëherë. Ktu ka diçka për të sqaruar. Zakonisht ai që bën këtë lloj gabimi dhe duhet të shpaguaj kefaret, duke agjëru 60 ditë rresht, faktikisht ato nuk janë 60 ditë, ato janë 61 ditë. Po e njëshe këtë doli tani, sepse 60 ditë i janë shpagimi, kurse ditë e Ramazanit të shumë vete, që du të agjëroj dhe te, që kalan, edhe bëtë 61 ditë. Du të kemi parasysh sepse ne shpaguim, ama një ditë e Ramazani e kemi akoma borç nëse dikushe prej muslimanëve dhe besimtarve e bën këtë. Pra Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an ku flet për shpagimin 2 muaj rresht të një pasnjëshme ditë domethënë rresht, flet për shpagimin. Kurse ajo ditë Ramazani që i ka ik, atë do ta bëj, do ta agjëroj kaza, që quhet domethënë me vonesë. Tek dietar, juristët islam me vonesë. Nuk është kusht më njëherë të 61 ditë, më vonë, deri Ramazanin tjetër ka kohë. E zem se ky nuk ka mundësi, është i smur. Atëherë çfarë do bëj? Ky person duhet të jap ushqimin 60 të varfërve, 60 të vobekve. Tani po të shikosh me vëmendje. 60 ditë agjërim si shpagim i një ditë Ramazani e cila prishet nëpërmjet marrëdhënieve seksuale. Duket një shpagim i lehtë? Në pamundësi të agjërimit 60 ditë rresht, duket e lehtë të mbash me ushqim, të japësh brenda ditës 60 të vobekve? Po sa mund të jetë do të thonë një varfër? A pse patjetër do të japësh 60 vobekve brenda një dite? Po s'ka, desa janë 60 vjet, do të japësh gjithë secilit ushqim sasinë ushqimore. Nuk është kush merr në një ditë. Ah, prapë se. Por ti, domethënë, nëse do ta heqësh këtë shpagimin, normal që i jep një herë vetëm edhe e mbaron atë punë. Ka disa prej tyre që thonë me fjalë, është merr në ditës, por jo. Ajo ke një lloj tolerance, domethënë, mirë po, nuk tolerohesh dot tek numri. Patjetër duhet të shpagosh duke dhënë 60. Disa ulema kanë ardhur një formë tjetër. Mund t'i japësh një personi të vetëm 60 ditë rresht ushqimin ditor. Mirë po, është më e mira që ne të zbatojmë ajetin kuranor që nëse është e mundësishme, i kemi të hollat, e kemi mundësinë financiare, ekonomike, ti marrim 60 të vobek edhe të mund të japim domethënë ushqimin ditor që u përket atyre. Pa u larguar tek ushqimi ditor. Sa është sasia e këtij ushqimi ditor që ne do të japim këtyre të vobekëve? Këtë ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, min awsati ma tut'imuna ahlikum. Në formën mesatare me cilën ju ushqeni familjarët tuaj. Pjesëtarët e familjes ku ju jetoni. Është një problem këtu faktikisht. Gjithmonë, për shembull, komuniteti musliman ose bashkësia islame, sa herë që vjen çështja e Bajramit dhe vitrave, për shembull, caktojnë sasinë ushqimore ose caktojnë me fjalë shumën e cila duhet të nxirret. Dhe faktikisht caktimi bëhet në shumën minimale. Mirë po, Nëse një person gjatë jetës së përditshme është mësuar që harxhimi ditor i tij shkon për shembull tazim 5 euro. Kjo është mesatarja, ka për tyre që janë 10 euro, ka për tyre që jetojnë edhe me 1 euro apo me 2 euro. Mesatarja e këtij personi është 5 euro. Ky do t'japë mesatarën e jetesës vet. Sepse vet Allahu xhelle xhelalu e ka përmendur këtë në Kur'an. Ky është mendimi i disa dietarëve, kam mendime të tjera. Ka mendime të tjera faktikisht, megjithatë, kur Allahu subhanahu wa taala e thot min awsati ma tut'imuna ahlikum në formën në trajtin mesatare, në atë lloj forme mesatare me cilën ju ushqeni pjesëtarët e familjes tuaj, ku ju në cilën jetoni. Mesatarja ime është për shembull 3000 lekë të vjetra në shqip ose 3 euro ose 4 euro ose 5 euro, atë lloj mesatare do jap dhe unë për të vobekët dhe të varfërit. Atëherë, nëse me që jemi në temën edhe po përfshijmë momentin kur është Ramazan, pra kur është muaji i Ramazanit.
Nëse kjo shpagim bëhet në formën e një iftari ku ti thret 60 vet, a është e pëlqyeshme në këtë rast? Akoma më mirë, sidomos kur muslimanët nëse jemi vazhdojmë të jemi, domethënë me agjërim, pra gabimi nuk është bërë në ditën e fundit të agjërimit të nesërm, është bajram, që do thotë do presësh të kaloj bajrami, është të vobegët kanë dy halle. Në muajin e Ramazanit, mungesën e ushqimit edhe sikletin që ka për brenda çdo i vobek, çdo i varfër, me çfarë do ta çelun iftarin. Pra janë dy gjëra që ti egzon me të dyja bashk. Për shembull, përgatit një iftar me 60 vet i jep të han, domethënë një ushqim mesatar, a nëse do të bësh akoma më shumë, bëje, domethënë mirë po me të paktën atë me atë lloj forme mesatare me të cilën ti ushqen vetveten tënde, ushqen dhe me familjarët e tu dhe i thirr 60 të vobek e kryn, domethënë të hanë dhe pinë aty dhe elhamdulillah e ke hequr këtë lëshpagimi. Edhe një çast të fundit do donim din, a hyn te kefaretet nëse le të themi un nuk kam mundësi fizike, jam smur dhe nuk agjeroj dot asnjë ditë nga Ramazani. Kefaret quhet kjo që un duhet ushqej për shkak të varfër. Kjo është pjesë e kefaretit. Që do të thot, Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka përmendur formën e shpagimit kur një njeri e prish ditën e agjërimit, ditën e Ramazanit, bëtë fjallë për Ramazanin si... Jo, e kam fjallë, për shumë, janë në moshat të vjetra, ose kanë, për para se të filloj Ramazani, unë kam një smundje që ka lidhje me stomakun dhe nuk mundem të agjëroj. Robër nuk kemi, do dalim të agjërimi. Po. Të agjërimi më të smur nuk agjërojmë dot. Do dalim të shpagimi në përmjet dhënës e pasurisë. Mirë po jo të gjithë kanë mundësi të japin ushim 60 njerëzve të varfër. Çfarë do të bëjë ky njeri? Atëherë i jep nëse ka mundësi gjysmën e asaj. Për shembull, nëse mesatarja për familjen tënde për shembull është 4 euro në ditë, mundohu të japësh 2 euro. Për person, 2 euro për 60 vjet, sa i bën? I bjen 120 euro, po prap ka njërës që edhe 120 euro nuk i gjendat, për me shpagu gabimin e tyre. Atëherë çfarë bën? Ky lloj njeriu ka një lloj tolerancë tjetër. I jep 2 euro, ose 3 euro, ose 4 euro, sa e ka, dhe më thënë, her pas here, desa plëcohet numri 60. Sot, nesër, mas jave, këshumë desa ta plëcoj, numri 60. E zem se ky lloj njeriu nuk ka asë këshu fare. Ka ndodhën kod pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, kur nuk ishte, për me thënë sadaka, në fund fare, nuk ishte rob për me liru, nuk ishte gjendje fizike të mirë për me agjëru, i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të sadak, shko dhe jep sadaka, dhe me thënë, atyre njerëzve që ka nevoj, 60 personave, unë jam me i varfri me dinës, i tha. Ku kam unë për me thënë? Qeshi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Shumë interesante kjo. Edhe, ja, nuk kam mundësi për me bata me i fjallë, edhe i dha një dek hurmash. Mere këte dhe shko jep sadaka, i tha, ja Rasulallah, ku të jep sadaka, tha, kur unë jam me i varfri me dinës. Pra do jap tjerëve, po unë jam vetë nevojtar për familjarët e mi. Qeshi pejgamberi, sasem shkollë dhe tha, i jepi kësa dhe ka familjës tante. Atëre familja këtit nuk e qenë 60 vetë. Ka qenë më pak si 60 vetë, që do të thot, lejohet dhënja ushimeve, këtyre personave, edhe në formë i fjenë në ditë të tjera. Mi pro, faktikisht, kur ky njëri sadakan ja dha vetvetes vet, domethënë e familjes vet, kjo është e veçantë vetëm për të. Çfarë mund bëhet me atë njëri i cili nuk ka rrobë për me liru, nuk ka fizik të mirë dhe është me smundje të ndryshme? Nuk ka gjëra asnjë ditë ai. Fare, asnjë lloj dite. Dhe nuk ka më asnjë lloj pasurie që mund t'jap sadaka, atëre Zoti kërkon prej nesh të jemi të devotshëm ajsa kemi mundsi. Në fund fare i themi o Zot, e bëna këtë lloj gabimi, e bëna këtë lloj problemi. Për të shpagu në këto tre format që ti i ke caktuar vetë në Kur'anin, familjar në fjalën tënde, atëherë unë s'ka mundësi, nuk ka se mënyrë tjetër vetëm se njeriu të pendohet te Allahu subhanahu wa taala. Zoti është mëshirues, është falës dhe e din gjendjen e robit të tij. Pa diskutim që Zoti e di gjendjen e robit të tij dhe normalisht ai është me të vërtetë shumë falës ndaj mëshiruesi mëshiruesve. Alhamdulillah. Të nderuar televizionistë, ishte një bisedë e shkurtër kjo, le të themi, për natyrën e temës që kishim sot, me hoxhën tonë Mustafa Tërniqi munduam të nxjerrim në pa sa më tepër anë të çështjes së shpagimit, pra të kefareteve që të gabimeve që mund të bëjë njeriu ose besimtari dhe në jetën e përditshme apo edhe në momente të caktuara, pra të siç janë rasti i Ramazanit apo betimet apo zotimet e të tjera të cilët ne i përmendëm gjatë këtij emisioni. Ne falenderojmë hoxhën tonë për sqarimet që na dha dhe për ilustrimin konkret të këtyre kefareteve.
dhe do të takohemi përsëri në emisionet e tjera të radhës të ciklit Degët e Besimit. E falenderojmë hoxhën, Allah ju shpërbleft hoxhë. Allah shpërbleft dhe juve. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.